Një prej përgjimeve të publikuara nga gazeta Bild është dhe ai mes Astrit Abdylajt dhe vëllajt të deputetit socialist Shijakut Ilir Ndraxhi. Në një bisedë telefonike me Top Channel, deputeti Ilir Ndraxhi mohon në mënyrë kategorike çdo lidhje me Astrit Abdylajn. Gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet e vitit 2017, kam bërë fushatë me shtabin tim elektoral pas një ndikime me mbështetje nga Abdylajt. Nuk kam patur asnjë kontakt me Astritin. Jam krenar për punën që kam bërë si shofer nga viti 1991 deri në vitin 1995, e më pas jam marrë me një biznes familjar nisur nga baba im që në vitin 1992. Ilir Ndraxhi thotë se u përfshi në politik pas kërkesave nga strukturat e partisë në Shijak e Durrës, kërkesat të cilat datojnë që për vitin 2013. Në 2017, thotë ai, pranoi propozimin e strukturave të partisë dhe qytetarëve shijakas, por sa vendimtar ishte roli Astrit Abdylit për të bindur dhe mbështetur atë si kandidat për deputet. Ilir Ndraxhi thot: "Për mua është e pamundur dhe absurde të mendoj që kreu i Partisë Socialiste Edi Rama dhe i deleguari i PS-s për qarkun Durrës Vangjush Dako të ndikoheshin nga Astrit Abdyli apo persona të tjerë që unë të kandidoja për deputet duke u futur në listën e PS-s." Deputeti Ilir Ndraxhi jep këtë koment në lidhje me bisedën telefonike mes të vëllait dhe Astrit Abdylit. "Biseda me vëllain tim ka ndodhur në kohën kur unë lakohesha si kandidat i mundshëm i PS-s në Shijak. Atë kohë po e mendoja realisht si të menaxhoja biznesin që kisha dhe angazhimin politik që më kërkoi të ndërmerra si kandidat për deputet. Atë kohë vëllai im ka marrë telefonata jo vetëm nga Astriti, por edhe nga shumë të tjerë që mbështesin kandidimin tim për deputet. Gjatë fushatës elektorale që kam zhvilluar në mënyrë absolute, nuk kam patur asnjë kontakt me Abdylajt." Deputeti Ilir Ndraxhi thotë se ai dhe i vëllai nuk janë thirrur në prokurori për të dëshmuar dhe se janë të gatshëm të bëjnë një gjë të tillë nëse do t'u kërkohet. Në një kohë kur Partia Demokratike i kërkoi dorëheqjen pasi doli në një nga përgjimet me Astrit Abdylin, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë Shijak Elton Arbana thotë se përfshija në politik erdhi si një zgjedhje për ta bërë Shijakun një vend më të mirë. "Ka ardhur koha që njerëzit të mos lodhen më me biseda boshe dhe përgjime baltosëse, por të shohin përpara drejtëndrës europiane. Askush nuk mund të manipulojë të vërtetën. Un jam i përzgjedhur nga Partia Socialiste, a e dini pse? Sepse i dua dhe më duan të gjithë shijakasit. Sepse duke qenë prind, familjar, qytetar, veproj drejt ndaj vetes dhe tjetrit, jo thjesht për shkak të frikës së ligjit, por për shkak të zërit të ndërgjegjes, të cilit i bindem për të shkuar drejt të mirës me potencial të plot moral. Ky nuk është instinkti im i vetmbrojtjes, është vetëm një zë kumbues brenda vetes që më thotë, nuk ka as tek më të mirë se sa një ndërgjegje e pastër. Dëgjojeni edhe ju këtë zë, nëse mundeni,